Gjatë jetës ta ndëruar të shikues, kudo që jeni, apo kur do që na përcjellni, na shikoni në televizion apo në telefon. Unë jam Femi Ferroti, kjo është emisioni i parë sot që janë, emision që ka në tendenzat me sjellë debatet mirë fillta të temave sociale, socio-ekonomike, po i quaj, vetëm jo politike. Sot është emisioni i parë, kam mysafir të veçantë, si çdo herë. Por në emisionin e parë gjithmonë është quhet si faza eksperimentale. Uroj që të pranoni mirë dhe uroj që të jeni po ashtu bashkëbisedues dhëtë në reagimet tuaja apo në rrjetet sociale ku do që ne jemi së bashku. Sonte do të diskutojmë mundësisht, në base unë nuk jam protagonisti e emisionit, sepse unë vetëm jam ai që caktoj temat dhe mundohem të orientoj bisedën, ndërsa mysafir do t'jenë bartësit, si profesionist që janë, do t'jenë bartësit e diskutimit dhe të temës. Sonte do diskutojmë për polarizimin e shoqërisë shqiptare apo kosovare, pasi jemi të kufizuar, kështu po themi, dhe gjuhën urrejtjes në rrjetet sociale. Është shumë shqetësuese, thot ajo çka ne shohim, thot kemi një nxitje të vazhdueshme, kemi një gjuhë të urrejtjes, një vulgaritet, kemi një gjuhë ofanzive, një gjuhë gati, një vokabular me, po themi, me zero edukat dhe as pak të kulturuar në mes të bashkombasve, në mes të njerëzve, në mes të shoqërisë. Gjuhë e urrejtjes në base kategorizohet që mund të jetë edhe në temat religioze, të mospajtimeve, në temat gjinore, mund të jetë në temat ndëretnike, por sonte do të fokusohemi më shumë në këtë impaktin që ne shohim, sepse polarizimi më së shumë të shprehur kohët e fundit është në mes të qytetarve dhe ndjenjave të tyre të përkatësive politike, apo ideve të tyre sot për partit apo të ngjashme. Base gjuhe urrejtjes është nocion më i gjon, sonte do diskutojmë kryesisht për gjuhën e urrejtjes në këtë që më shumë të shfaqet dhe shohim në rrjetet sociale. Sonte kam mysafir dhe më kanë nderuar shumë që janë prezent, ndihem shumë mirë, ndihem i sigurt, ndihem sepse kam mysafir profesionist që mund të diskutojmë se cilin nga profesionet e veta, base janë kompetent, duke filluar prej profesor Basri Muja, politolog. Faleminderit. Mirë se jor, faleminderit shumë, Basri. Yll Avdijaj, psikolog, psikoterapeut. Alvan Zeneli, profesor në Universitetin e Prishtinës, Fakulteti Gazetarisë. Dhe Valon Canhasi, është ndër mysafirët e mi që vazhdimisht e kam ftu me respekt, sidomos kur kishim të bëjmë me rrjetet sociale. Tani me përdoj zhargonin, base emisionin, insistoj që me pas bile pak një dozë humori, baba i rrjeteve sociale në Kosovë, sepse më kujtohet që në vitin 2013 e kam pastu në emision, thot, kur në ka spjegu, thot, për impaktin, për rritjen. Që ka me marë që kjo dit, po. Tani, thot, nuk shohim pasoja, por me gjithat, shohim aty këtu, për shembull, ndasi familjare, ndasi në mes miqsh, ndasi në mes shokësh, shohim dhe thot mos pajtime të njerëzve në kolektiv, dikon, ku do që punojmë, shohim ndasi në mes njerëzve mbranda një lagje, të gjitha këtu dhe thot që ende si duket, ose jemi si shoqërin tranzicion dhe nuk po e kuptojmë që ka nën kuptan, për shembull, një përkatësi, ose politike, ose ndjenjë, emocion, ose të ngjashme. Po e marrë një shembull shumë të thjeshtë, Cristiano Ronaldo, kishte një thonjë interesante, thot, ata që më duan mua nuk kanë nevojë ta urrejnë Mesin, base këta dy janë oponent, do të si yje botërorë të futbollit. Dhe po ashtu ata që dojnë Mesin nuk kanë nevojë ta më urrejnë mua. Prandaj në këtë temë polarizimi thotë që ka ardhur, të shohim vazhdimisht në rrjetet sociale, sidomos shumë i shprehur. Gjithë ky vulgaritet, gjuha urrejtjes është dhe është shqetësuese sidomos, sepse në disa prej hulumtimeve, në disa thot shqiptarët kishin dalë në vendin e parë, thot që mendoj që është shqetësuese. Dhe nga hulumtimet, pasi kishte shumë hulumtime për të në internet edhe të universiteteve botërore të autorëve të ndryshëm të shkencës së komunikimit,
Dhe aty flitej për nxitjen, flitej për mundësin, për kategorinë e njerëzve dhe të po e quim ignorant, dhe që mund të jenë pasur të nxitur, të indoktrinuar, pastaj edhe të instrumentalizuar, të manipuluar. Dhe vazhdimisht dhe të kjo, dhe që kam kalën për shtypje mua dhe më dukë shqetësuese, sepse kudo në teorit, ose që përmendeshin ulumtimit, ku ishte fjala hate speech, gjuha urrejtjes, ishte me njëherë fjala terrorizëm ofër. Dhe sepse mundësit për një eskalim të nga bota virtuale në botën reale ishin të mundshme. Përndaj, jemi këto. Profesor Basri, si politolog, unë e di që këtë disa punime, për njën nga shkrimet që kam pasledzu ka qenë në vitet 2000, duket, ka qenë për kauzën e partive politike në diaspor, këto, nëse mund të diskutojnë edhe ma vonë. Okej, falënderes për ftesën. Polarizime në shoqëni, mendoj që nuk janë karakteristike vetëm për shoqërinë kosovare. Gjitha shoqëritë anëknej botës i kanë problemet e tilla. Kur kësaj ashtojmë që ne kemi pas një të kalume jo shumë të lehtë, mendoj që kjo vetë se e rëndon situatën. Zakonisht shoqëritë, nëse marëm edhe shoqërinë kosovare prej fundit luftës dytë botënore. Gjithmonë kanë qenë spaku, ka dy grupacione politike, në njerë mas lufte, kanë qenë balistat me komunistat, sigurisht që përshkak të masave represive tjera, ky bloku i balistat ka qenë ma i heshtur, duke u zhvilluar pastaj në vitet 50-ta, 60-ta, 70-ta, e kemi një levizjet madhe ilegale në Kosovë, edhe në Kosovë kanë qenë dy bota paralele, e cila njona ka funksionuar më shumë në prapaskene, se mund të them shumë, po ne kemi ditë gjithë që egziston ajo. Pe i vitit 89, gjithësëse, ka pas një masivizim më të madhë, vitet e 90-ta, mos të flasëm, ajo faza ma e tensionume, nëse mund të them, kështu edhe për shkak të masëra dhe suprimimit autonomisë të Kosovës nga Serbia, organizimi jetës paralele, por që ndryshon sepse për një moment ne nga këta armisht e brenë shumë dullim përbal një armikut madhë të përbashket. Edhe kjo si duket e nga kryoj bindjen që në tash e kemi një unitet madhë, jemi gjithë në njërën onë, dhe sa kemë kundrështare në përbashkët faktneve, na ofroj, nëse mund të thëmë, kushtimisht armiku i përbashkët. Pas përfundimit luftës, liris, është një fazë tjetër, armiku i përbashkët në një farforme u largua dhe tash nga mbetëm me vetë vetën, edhe prap dalin s'ken këto probleme që i përmene. Kërë kemë parasysh që në këtë kohë që pojetojmë, edhe përshkak të zhvillimit të teknologjisë informative, mundësis për komunikim, mundësis për informata, ramjes të kufive, ramjes apo relativizimit të larkësis geografike, e bojnë këtë problematike dhe ma intenzive. Saj përket problemit me diasporen, unë kom pasë fatin me qenë për një 15 vite me jetu atje, do më bëmë prej fillimeve viteve 90-ta, deri dikun ka gjysë me viteve 2000, edhe i kom përjetu ato faza, dhe vitet e 90-ta, kur vërtet na kemi qenë gjithë bashk, nëse mund të them kështu, me një vi, diri sa kemi pas armikun, dhe me njëherë, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, fillojnë përqarjet, partit, themelimi degve të partive atje, organizimi, partijak, edhe vim paka shumë i paraprim qësoj situatë që e kemi sot, e kemi një situatë, si kurse në Kosovë, edhe atje, e cila është totalisht e polarizume, partitë politike funksionojnë atje gati ma mirë sësa në Kosovës, edhe natyresht që kjo nuk është që i ndihmonë shumë integrimit të atyre në qëtarëve tonë në vendet ku ata jetojnë edhe veprojmë. Tështa ma vonë dhe të nalëm edhe ma në detalë për këtë problematikë, sepse unë mendoj që
shumë prej atyre problemeve që i kemi na i bartum të ata edhe anasjeltas dhe nështë është momenti kur qeveria Kosovës dhe institucionet do duhet më ndonin me gjithë një formë tjetër të organizimit të diasporës, sepse forma që është tash është këgja demode dhe nëse i shohim vendet tjera, diaspora tjera, organizimi diasporës të Kosovës dalon prej gjithëme. Fandirit, nëse biseda do të orientojmë kërësisht e gjua urreqes, po një pjestarve dhe që janë aktive e kemi për i diasporës, po edhe në Kosovë, nuk është se këtu fillon gjithë shka, ku provokohet edhe në djemi aparata atje që aktivizohen edhe këtu, edhe regjioni i shqiptarve të Maqedonisë pashtu. Thot, gjua urreqes, tash, unë sash, do të nuk po e kategorizojmë, po kryesisht ajo që shohim shumë më aktive dhe ka pas impact më të madh të ndasive në shoqëria, ajo që po sjell probleme, thot, në harmoni sociale, është kjo politike. Kjo politike. Nëse flasim për diasporën, unë për shembull e kam marrë një shembull para disa ditëve, ku në një qytet ku kam jetuar unë në Gjermani, një periudhë shkurt, më kujtohet do të se si komuniteti, si shqiptar, sot si kanë qenë bashkë, si ka pas voluntarizëm, pozitivizëm, iniciativa, ka pas një farë energjie të përbashkët, ku të gjithë pavarësisht kësaj, të gjithë thotë të kishte diçka të përbashkët. Dhe tash do të sa herë vizitoj atë vend shon dasi, nuk takohen më bashkë, do të kanë ndjesi tjera edhe politike dhe kjo kishte të qenë shkaktari kryesor që ata ishin shkapërderë në farë forme. Kjo kishte prish harmoninë do të thotë si komunitet që jeton atje. Edhe kjo nuk është vetëm në një vend, por shumë vende tjera. Mirë, këto mund na tregon se më duket e di që ke një horit mjaftueshme edhe për diaspora të tjera si politolog. Në si psikolog. Do të këtë gjuhën e urrejtjes që shohim në rrjetet sociale, çka unë kam vërejt në aspektin individual, për shembull disa prej gjetjeve që nga hulumtime, dhe të ajo që kam ledzu, mund të mos tjetë edhe vërtit, tipet e njerëzve të cilët kanë edhe probleme personale, kanë edhe dështime personale, ose familjare, ose të ngjashme, janë shumë aktiv, sët në gjuhë të urrejtjes, një vokabular shumë negativ, sët fynë, ngacmojnë, bullizojnë, gjitha këto, sët janë më në rrjetet sociale. Si psikolog, sët, edhe si psikoterapeut, a ke propozim, apo të karo me hulumtu, apo të shka në gjashme? Në fakt, sa i përket anës profesionale, për shemull, ajo që ka mundë me vrejtë më shtë ma shumë në punën praktike që e bojmë, për shemull, gjithë ditë. Dhe ma pak ka pjesa e hulumtimit, sepse nuk është shumë orientimi jemi, dhe më thonë, pjesa hulumtu, se mirë po, vrojtu se nështë ta prej punës që e bën jetën e përdjeqme. Qëfar do dukurije që vjen për shemur, si gjua o rejtis ose diçka t'il, në rjetet sociale gjithmonë e ka një emrus të përbash nëse dojmë e pon dimenzionin psikologjike, gjithmonë ato jenë motivet e ndryshme që i shtyjnë këta persona. Për shemur, rjetet sociale sot janë një farloj maske, pas cilës fshehen identitetet të ndryshme, të cilat ne në shikim të parë nuk i njohim. Për shembull, aty mund të hasësh persona të cilat mund të kenë çrregullime personaliteti, mund të kenë probleme të ndryshme psikologjike, emocionale, dështime të ndryshme, do thotë, të gjitha këto emrushin e përbashkët kanë egon. Pra, pse na reagojmë për shembull aq me vrull, vetëm është që ta mbrojmë atë egon ton, ose atë dhimbjen e egos ton, ose atë dhimbjen emocionale që shpeshën në jetën ton, e përjetojmë për shkak qoftë nga dështime, qoftë nga humbje të ndryshme që i kemi dhe nga mospranimi apo mohimi i kësaj, atëherë ne kemi të farë tendenca, do thotë që të projektojmë ose të shohim tek të tjerët. Pse, nëse mujmë me citu Jungun, për shembull Jungu thotë ajo që na irriton tek të tjerët, thotë gjithmonë na bën të vetëdijshëm për diçka në veten tonë. Pra, derisa ne nuk jemi të vetëdijshëm për një konflikt apo për një problematik të caktuar që është psikoemocionale, atëherë ne kemi me pas tendenca gjithmonë me projektu tek të tjerët ose me pa tek të tjerët si defekt i tjetrit. Mirë po, në realitet ajo ka gjithmonë të bëjë me një problematik që është thellë në brendin tonë për të cilën ne ndoshta ende jemi të pavetëdijshëm. Faleminderit.
Profesor Alban, në Fakultetin e Gazetarisë, mase keni disa kritika, do të thotë që zakonisht kur shohim gazetarë sot që nxisin ata të ngjashme, ata nuk po e dinë shumica e shqiptarëve se ndoshta për disa prej tyre nuk janë edhe gazetarë që kanë studiu te fakulteti juaj, po besoj që një ditë do të jeni komplet katedra juaj me safer sepse megjithatë sot keni sjell standard, thotë trim të edukimit në gazetari dhe kjo ka ndihmuar shumë gazetarinë në Kosovë, pavarësisht kësaj, thotë që ka edhe gazetarë që në tendenca skandaloze e tjerë, por njerëz nuk e din kush ka studiu gazetari, kush jo. Po si profesori gazetaris, si ju e di që keni bërë edhe hulumtime, çka mundesh me na thonë në këtë fush? Unë e di që edukimi medial, edukimi mediatik është imanent, është diçka e domosdoshme të futet në përshkolla sot, nuk e di ku më arrit, po do të jetë temë tjetër, një ditë tjetër. Para se me dalë të çështja e edukimit për media dhe me folë për karakteristikat masive të polarizimit shoqënor të na dhe të gjus, e prapës gjus urrejtjes në media sociale, nështë është mirë me pa, do dëshiraj të vazhdoj argë diskutimin që nisi Profu Bastre në kuptimin e linjave shoqërore se ka është e polarizu me shoqënia jonë dhe mbi çfarë baza pastaj çaj polarizim prodhon gjuhën e urrejtjes. Nëse shohim audiencën e Kosovës, përgjithsisht është e polarizu me në kuptim etnik, për shkak se ne du të shojmë si tërsi Kosovën, së pari kemi një grup të qytetarve, sërve të Kosovës që dezinformohen dhe mahen mrena një narrative të rreme të Sërbisë me vite, e ajo normalisht që prodhën një loj të gjuhës o rejtjes, e cila është ndëretnike esencialisht, edhe në media sociale dhe shkogja shumë e shfaqën, po për te i saj, nëse shohim përka numri dhe përka efekt në në shoqënin tonë, unë mendoj që polarizimi politik i partive politike shqiptare është arsyeja kryesore e përhapjes e gjuhës o rejtjes në media sociale, në komentet e medjave sociale më saktë. Tash, kur e shohim këto, cili është qëllimi ose cili është kush përfiton nga kjo lloj gjuhe, e kuptojmë një diçka që vlena akoma maksime vjetër o make dividi di imperia për qaje së ndë. Ky është qëllimi i polarizimit që mbjellin partit politike për dalim për shoqërive të tjera që mund t'jenë pozëm shoqërive përëndimore ku dalimi është ideologjik, ku dalimi është nëse i majtë ose i djathtë, nëse i konservator, nëse i liberal. Në Kosovë nuk kemi dalime tila. Dalimet janë kryesisht ndarjet politike janë të lidhën me lider dhe kjo ka lëzën mangësinë e madhe të audiencës sonë që të merret me përmbajtjen e jo me liderin ose me personin. Fatkeqësisht kjo nuk është vetëm me sotit, domethënë ky polarizim shoqënor nëse e shohim edhe në sfondin historik të Kosovës vazhdimsi kemi pas polarizimin shoqënor që në lidh me individ dhe me lider të partive politike, jo me programet, jo me ideologjitë që reprezentojnë ato. Kemi po ashtu pastaj edhe polarizim fetar në Kosovë në kuptimin e asaj që polarizime ose ekstremet që i dëgjojmë ose i shohim në këto gjuhën e urrejtjes në komentet e medjave sociale janë kryesisht të dy ekstremeve, pra nuk janë as ata që janë këta manfetar, as ata që janë jo fetar, po janë kryesisht të dy ekstremet që flasin dhe komunikojnë. Kjo pastaj ka dhe ndarje të tjera të llojeve tjera të gjuhës së urrejtjes që shfaqen në bazun në ngjarje të ndryshme në pozom ndodhni çavdini përplasjen mes dy grupeve që mund të mos jenë politike e që përhapin gjuhën e urrejtjes, ka masën edhe në subkultura të ndryshme që lidhen me muzikën poezom që përhapin gjuhën e urrejtjes, media sociale kryesisht me hip hopin se rokirat e gjeneratës teme tona dhe s'kan përhap në jërë gjuhë të rejtjes. Cila është, ose cili është dami i madhë që i bojnë kësu i shushnije, është që tensioni në komunikim është tja zakonisht i madhë. Komunikimi dhe argumenti e ka shumë fështirë të deportoj më rana kësaj këti ambientit komunikimit ku qëllimi kryesor është loja me fjallë ose fjalla mujtë asë njani me tjetërin pa u marrë me argumentin. Mujshore që quhët e në. Po, mujshari. Mujshari, po. Ideja themelore tjetër është kjo ka një shpjegim teorik në
kuptim të asoj si pse ndodh. Ndodh kryesisht për një nocion që quhet ekonomia e vëmendjes, po shumë faqet medjave sociale, shumë grupe të ndryshme në media sociale mrinë me gjenerua angazhim të audiencës për shkak se preku në këto pjesë polarizimit shushnis, pra preku në identitetet e personave, qofshin ato identitete fetare, qofshin ide, në vlera, identitete në vlera, po, po në, në vlera të tyre, po, në identitet, dinitet, po. Absolutisht me idejnë kryesore që të nxisin emocionet e tyre më randa, sepse duke nxit emocionin e angazhojnë audiencën, e kur keni audiencë të angazhume, pastaj vije edhe përfitimi financiar. Clickbait, tash. Clickbait është një nga format, po kryesisht ekonomia e vëmendjes është ajo që ka shumë zu, edhe prapë në gjuhë surrejtës dhe polarizimin shoqënor. Nështë do të kemi rast edhe pak ma vonë me isëqaru hala ma shumë këtu rast të tjera, për nali këtu për këtë pjesën e parë, faleminderit. Po këtu tash jemi tash, për lënë të gjua urejtjes në rrjetet sociale dhe ajo që ka ju shihni si profesionist. Kjo, shpesh e dëgjojmë që rrjetet sociale janë hapësira toksike ku ka gjuhë të urejtjes dhe unë gjithmonë i përgjigjem ato njësh platforma teknologjike. Po njerës tjenë ata që e bojnë toksik edhe njerës tjenë ata cilët i shpëndojnë ato. Po në nivelin tonë të Kosovës nuk është për më qudit, përshkak se mediumi më i madhë është Meta, pra Facebook edhe Instagrami që prafërsisht i kanë gati 1.2 milion përdorus aktiv në mujtë, pra ku mes të arresht i shpenzojnë 3 orë në ditë. Pra, nuk ka medium, nuk ka platform tjetër që i grumëllan ashtë shumë njerës në një kohë qatë gjatë si këto të na. Tash, kur të këshësh për çka folet dhe tek folet, i ka në dy pika. Do me para, është qëto temat, janë qëto tri temat, ti i përmene dy, tretën së përmene, do në është feja, politika dhe sporti. Do në që nëzisin gjithmonë këtë debatin. Dhe në përshama, unë shpesh bëhe gara dhe në trajnimit mija, kur du me nëzirë mesin e artë, nuk thëmë mesin e artë, thëmë Ronaldo në artë, atë nëse mi a kalëzotin e që jëmë kontra edhe me nëzit. Po dhe me nëzit debat. Në të ty tema sa treksh, ti kime mujt me gjithë njënën antë medaljës. E dyta është algoritmi. Pra, algoritmi, fatkesisht, së të mështë i Facebookut, i e përëndësi komenteve, dhe sa ma shumë që një përmbajtje ka komente, ajo përmbajtje hypë manalte dhe shfaqet e ma shumë njerëzë dhe konsumot që ma shumë njerëzë. Për qëta ki mujtë me pa disa portale, shkoj në qesin një fotografi tonë, dhe thojnë se fëmë e feratit, edhe të anetave që i përgjirin mangët, dhe unë, ase, kjo a një, këto, kjo ka firma, dhe të anetave që a i folë për lisa kjo përshisa dhe hendi kosh për diaspore që përthu të të badi avzi hajtë të ngu që pak të provokej edhe tani hendi që i falë debati. E përmene policin, unë e përveç policin se kësha përmene dhe gjukatën. Gjukata këtë vitin që shkëj për hirtë parë filloj me denu njerës për shka komenteve, i kujtojtë rasti për ish kriministin tonë Hoti, që u hija i pjashtë, tani i ke falje, dhe më falje për burse. Njësë ka njësë pak edhe më kuptu, po mungesa edukimit, mungesa e ekosistemit mirë fillt gazetarisë Kosovë, pra na nuk kena një sistem, jemi largë të asoj vetë menagjimit dhe vetë qeverisis, vetë regullimit të pjesës kësoj industrie, ka bo që mediat me pasë të vetëm në mënyrë të financimit në përmet të views, clicks edhe gjanave tjera, kështë që një fa formës e tjetër në kanë organizu edhe kryimin e përmbajtjes, bazum në këto tipare dhe veqëri, në mënyrë që me nëzitë që si debati, qoftë negativ, qoftë pozitiv, po që sjellë që si komente pak ka shumë që qëllësohën të hate speech, po urejtjes, po që se shkërën të gjenatë të reja, është edhe bullizmi te për i përfshime dhe i shetë qëto nivellet të shantajë dhe të komunikimit, po kjo ndodhë shak se shumë ka përdorus, jena një pjesë e madhe populatës papun, kam vakt, interneti o shumë lirë, kjena shtrirë në këtë teritorin, edhe e bënd që me e shpenzu kohën. Une, këtë ditë përshka këtë një lërë,
vështirësia që i patëm me vrasjen e grave, po edhe me rastet tjera të vunës, me gazhje, vizitës të shpejt, shkeljes të komsorë, në debat aty me Shështin, thash, është zvoglu numri i veneve ku njerëz mujnë me hikë të kestit. Edhe thash, pranon që se kishë pas vakë dikush me hipe po një analizë, me qësë arë ndikimi mbylljës bastoreve në që të farë efektin e nervozës të tëjtë, dhe kërë shkumë bastore ka bërtit hupi fitë, je kjo ma i mirë, ma i ka hikë të kestit, edhe kërë dojtë tani dika tjetër, kërë dojtë pak ma i qitë, për me pasit efekt. Kështë që njerëz edhe për me hikë të kestit pak, aden e fjalën për shkarkim të neurozës këtu. Po, dhe, po, ti ha? Një katarze. Katarze, po. Zbrazje. Çfarë çe ti unë e kam qenë në status pak si gjatë pra djalin që erdh që të kemi bërë kirën e sport ose po. Don për 5 ditë pifti e bën ti s'mund të shpërbloj jes kofshi që kofshi s'kofshi edhe aden njëri veç ardhë shprehje mendimin e vet u kuptoj me kam ëndër me buket ditën e mirë aden po kur i hënën kështu do jo veç për ato, po edhe unë që thash, ai po drejt me Zondra, dhe mu më bënën 5 pore, jetë tisë po mërvesh, ai kështu kështu. Kështu që do me thonë, është që e farë energjia, dhe unë që njëst e kanë, edhe rritë sociale e ekspozumës. Ideja është e algoritmi, që e shtynë edhe i shfaqë këto për bajtë për para, edhe njëst, në atë për që njëst dhe bojnë scroll, vishë dhe të përqin që i klikan. Kështu që kjo ide... Ajo që të mundësia për me raportu vazhdimisht. Po. Më ndodhë shpesh me raportu, se shoqë që janë faqë, janë profilet rajshme, Për në ato, ajo rrjeti social për të pytë dhe parësyët se ti për raportanë, në është ajo, të nga cme me ase gjuhë rrejtës të tjera, po, ko shumë, dhe a dihet sa janë Kosovë. Do më përcindja e fake këtë, ne, po, është këgja e vogël, përshkak se... E vogël? Po, në përcindja, pro, se naj, aden, unë nuk përdojnë që s'ko fake, ko fake, po përcindja shumë e vogël, përshkak se Facebooku, ka marë masa që ti me mujtë me qenë një logaritë, duesh me verifiku me numër telefonit, me e-mail, pra e në 2-3 burime të verifikimet që duesh mi pas në mënyrë që me pas. Ka shërbime jashtë që mund është mi ble, me thonë që janë 1000 haha fejes në status. Edhe shkën e blenë, edhe kësë fundit e pomë disa politikanë, edhe këta artistat e hip-hopit që i përmenë një vërësori, që ka një natë një tjetër, pja që në fake views, që YouTube-i mi jam shirë kanalën, a vëdem, do në qëse lufte hibride, këti nivelli. Po në anë tjetër, që është edhe profa tjetër, që nuk i kemë visna këtë problem. Amerika është të për YouTube polarizimin matë madhë në historinë e vetë në damjes, përshka këse, kemi fakte alternative, që shka thonë presidenti Trump. Që që ideja është që kjo nuk kam u bo ma mirë, kjo nuk kam u konë ma letë, do me AI, inteligencën artificiale që përvjenë, ti kime mujtë me ma marë zonin, fotografin edhe gjona tjera, dhe kime këshku me kryu për në bajtje. Do t'jesh me sa fejmë në të temë. Po, që adenë unë e parashikoj që në zgjetë ashme të na, kena më buë rast studimi kështu në botë, sepse nuk ka vend tjetër në botë ku 80% populatës është në rritë sociale edhe që i konsumon në sasin që fare na i konsumon. Në asët për rritë sociale informohemi për lojme, kush u martu, kush u feju, kush u dek, edhe për rrjetet sociale përsisin bukë, caktojnë termen të frizeri dhe këtë sajnë t'i bujnë në mjetë rrjetet sociale, sepse njona prej sajnë që këmë analizuën e, ka të bëjë edhe me, që shme thonë, me atë mostrën që ka ndiku prej para luftës. Pra, në vitit 89-90, kër regjimi sërbë i ka ljargu print tonë për punës, ata nuk këshin ajtë pa punë, këshin pas punu në drejnë të tretë, edhe numri i lindjeve matë mëlloja është prej 90-95. Edhe koincidën që kur ata jo mbo tinejgjera, kanë gjithë zhvillimi internetit, themelimi Facebookit, high-five-it, messengerit dhe këtë një platforma tjera. Kështë që këna bërë në Serbia së gjëmë, këna hi drejt në një ekosistem, gati, me teknologjinë e fundit, me internetin e fundit, se neve në kanë silë kompjuterat, telefonat, diaspora, edhe na këna hi, thuti... Jemi mirë të pa ison me teknologjin. Edhe kemi fillu mi përdojnë. Edhe qka ndodhë? Ndodhë kjo revolucioni digital, vjen kjo portali parë atër 2006 në Telegrafi, që se kujtojt me ledzu komentet me hieroglife e në kona. Dhe nësë me shërësh atë që ka doshë në thonë autoria për që ka për komentëm, edhe prej atyushit shvallët pavarësia, dhe unë e cilësaj në trajnimet e mija si etapa e dytë, para luftës, mas luftës, përdërimi internetit, para pavarësis, mas pavarësis. Pavarësia Kosovës është pavarësia ma e dokumentume në historim njerëzimit, se kena fotografu, kena dole, kena festu, se ka ndodhë në
këtë periudhë. Edhe Mari, edhe kemi kriju përmbajtje... Me dokumentu është... E kemi kriju përmbajtje për me mujtë me pasë që si angazhimi e engagement, po edhe aty në që s'na i dojnë të mirën. Edhe ta në kanë që kjo lufta në për portale komente. Edhe kjo e treta është e pandemisë, pra edhe pandemija kanë zhitë gju tepër të madhe të urejtjes edhe kundër shkencës edhe kundër njerëzët që këshën mendimin tjetër. Bota rafshtë, po. Po, kështu, une në... Teorit konspirative. Po, une kështu, kur të bëjë zoom out, une mënej që Facebooku e ka demokratizu mendimin. Pra, është një valoj demokracie në veti. Vetë tema këti emisioni, shqecimi im, dhe që këtu po e shtroj si teme juve, është polarizimi, që kjo ndasit që ndodhë në nga shoqëris, dhe shkapërdirtja energjis në mes të një shoqërije që mund me pas harmoni në temat caktuara, thot, dhe që kjo gjuë urejtjes që po e bën një ndarje shumë të madhe, thot, dhe pe ka prishë një farforme harmonin e përgjithshme të angazhimit edhe në shtetë ndërtim, edhe në aspektin social, edhe të vullnetarizmit, edhe të pozitivizmit, edhe të iniciativave, mbrenda një familje, sëd, dhe të konë dasi politike për shkak të partisë. Këtë vazhdimisht dhe thotë të probleme maj madhë, sëd që kam dëgju, dhe jaftë e fundit kam pytë shumë njerëz, dhe kënë 2-3 raste më thanë që po, dhe natën e viti 3 jena më ledhë, mas ne janë nesëm për parti politike, u shka për derdhëm. Do të ne, është e vërtet që kemi munges të kultë. Sa po, kërru vajrë lesë, janë do. Ska, na e dim që ska kultur të mirë të debatit. Dhe, one kështu e fillova, mesajë ndaj shëqërisë të onë që të kuptohet, kretë në regull të kesh përkatsi politike dhe të anësh, por pse duhet të uresh? Këto mendoj që është tendenca e fokusit tëtë në diskutim dhe gjuhës urejtjes. Në rrasën e shëshnis... Ka reakcion me kundër reakcion, ka reakcion me kundër reakcion. Maznej, është toksike, është gjuhë, vazhdimirë dhe kjo për ndikon shumë. Në rrasën e shëshnis tëmë, Febin, është atë kjo gjë mund të shpjegohet edhe me një, nëse i masim, dy elemente. Një zhvillimin teknologjik edhe dy zhvillimin shëshërori, cili matët me format mendimit që kanë shëshnit dhe vlerat që i kryojnë. Pe i romantizmit nëse marim si në mesjetën, romantizmin, format e tjerat mendimit, modernitetin, postmodernitetin ku jemi sëtë. Nëse shojmë në kuptim të këtyre fazave shëshnore, na nuk e kemi përfundu si shëshëri modernizimin së pari, e cili konsiderohet i arrir, i përmbushur, momentin kër shëshnit industrializohen tërësisht. Na e kemi një industrializim në gjysë të Kosovës që ka fillu normalisht me një represion shumë të madhë në Jugoslavi, me një përbuzje shumë të madhë në krejt nivelin e shtete popujve të ishë Jugoslavisë që në konë atër, kanë qenë më pak të industrializuar Kosova. Kjo jo për fajën e Kosovës mirë me veshë dhe qytetarëve që kanë jetu këtu, po për shkak të politikë bërjes Jugoslavisë që i kanë nënçmu Kosovën dhe shqiptarë të Kosovës kryesisht. Tuke mos e pas të krymë një fazë të zhvillimit shëshnur, që është modernizimi që ka efekt edhe në mënyrën se si njerëzit mendojnë, në mënyrën se si njerëzit organizojnë jetën e tyre, qoftë përmes një orarit punës, qoftë përmes formave tjera, na kemi më rritë një vitet 90-a, një rezistencë pacore që kemi pas, kemi kalu një luftë për të përfundu në një protektorat ndërkombëtar që kanë, nëse i shohim si vlera, shëshnis edhe si përmbushë shëshnis kanë prodhu krejt vlerat të ndryshme kundër një anë atjetërës. Në kuptim të vitit 99 luftës të sushtri që timtarët Kosovës, ne kemi prodhu disa vlera të cilat pastajnë luftu nga ato vlerat që nësynu me imponu nga unë miku. Tendenca me rifilu gjithë shka prej një grupit saktuar të interesës dhe politikë. Pas pavarësisë Kosovës, shoqënia jo nuk ka pas një ideal mbi cilin është bashku dhe mbi cilin ka pas po një kauz shoqënore mbi cilin ka operuar ideale që unë mi tatë froshri dhe thotë që pa një ideal shoqënia nuk jetën dhëtë, një popull nuk rëndët, pra ndaj që tashkure marim shumë këtë ndryshime. Ma rëzikshme është liria pa ideale se robria, pa. Tashkure shumë të ndryshimet më dhe shoqënore dhe shumë zhvillimin e madhë teknologjik që si platforma
të jetë mundësi me u shprej për mbajtjen, normalisht që njerëzit të shkruajnë, por mundësia madhe për të shprejur për mes këti nivelli teknologjik, veç telefona mobil, po e zonë me qasje në internet, si pas autoritetit të regulativ të telekomunikimeve Kosovë, janë 1.3 milion. Që i bjen ka nëse i masim edhe ata që i hekim fëmit nga kjo, nga kjo numër i telefon mobil, i bjen që kemi ma shumë se një telefon mobil me qasje në internet 3 ose 4G në Kosovë, ma shumë se sa njerës. Tash, që të dy zhvillime, kur i shojmë do në teknologjin, mundësin për me u shprej, dhe mos përfundimin e cikleve të zhvillimit shoqënor, e shojmë që kjo përplasje nuk ka pas që shmendodhë ndryshe. Do të një farë format, ose ke parashikua se po duket si normali prova? Jo normale, absolutisht, po e arsyeshme nga pikpamja e mungesës së zhvillimit. Po mungesës së zhvillimit shoqënor dhe kauzës në fund, mas 2008-ës. Në fakt, ashta nuk është normale, por shumë e pritshme, është mirë logjike. Po. Sepse ne, si që tha profesori, ne s'kemi kaluë disa faza, kemi kapërcyë faza, defektet e tyre kapërcimeve ne e vazhdimisht, është të na mundu teknologjia përjetojnë. është të na mundu, jemi të mos e përbalu teknologjin dhe mundësin, dhe të që e kemi. Më këthyë të kalimi fazëve shëqore, që të këthejmë të e përmenet të maheret që s'ka një profilizim, po dikush për juve, s'ka një profilizim majtas, gjatas, të... Pa orientum politikisht, veç deklaru me po, po s'kësiemi. Në Kosovë. Tash, të fazët kër ka posë në profilizim të partive, majtas, gjatas, ka qenë komplet shekulli i kaluar. Sot në përëndim, as partit që vërtet deklaruan, SPD-ja e Gjermanisë, që është partia me vjetër në botë, dikun që 160 vite e formume, e themelume, sot nuk është parti mo e majtë, që është e ka atë akronimin, sepse ka ndruhe komplet situata dhe elektorati ka jetës prej qendrës, sot nuk ka një profilizim. Ta shta ka ndodhë me partit kosovare. Ato se kanë përjetu fare profilizimin, edhe për një moment janë një situatë ku edhe partit që vërtit kanë qenë profilizume, nuk janë mod profilizume. Naturisht, pastaj, kush i tërhjek elektoratin, janë... Lidert. Lidert. Është kogja normale. Edhe në përëndim, partit politike, sot, gati pas dhe përjashtim e kanë lideri na i cili një farmyre i tërheq votuës, sepse kjo komponenta ideologjike e mirë fillë, thuja që mo nuk eksiston, ka një grupin i cili po bëhet më i zorshëm, do populista, do djaftista, do skeptik, po sa qërështë në Evropë, cilët dita ditës po vinë të fuqizuë, po jo për shkak të një ideologjie të mirë fillë që kanë, po për shkak që i kanë ka problemet shoqërore edhe kanë ofruë zgjedhje të lehta që është tipike për populistat. Kur flasim, prapë mbetin dhe tema, gjuha o rrejtjes, kush e nxit dhe kush një varë forme pja bën hizmetin, që përmendi Valonin, dhe të tendenca është me kalu dhe të qaj monetizimi, që nga përqujmë ose clickbait që përquhët tash si ideja. Thotë, tu kemi tani, thotë, teori dhe partive politike që dytë bazohen religian, dykush në ideologi, dhëtë majtë atë djathat liberal, konservative, tira, tash jemi krejtë në parti, të rinëtu në parti lider. Thotë, edhe në Amerikë e këm pas të gjuhë që krejtë partit më se në interesu me i pyte dhe vektoratin, a je i majtë a i djathë, po apo vëtën, aspo vëtën. Edhe pra ndaj e kanë qujtë si term, duhet keq i tullë, kape i krejtë, s'ka lidhje. Dhe në këtë farë diversiteti dhe të partive politike, tash kemi, dhëtë, politikanë që kanë vazhdimisht deklarata, nuk po them dzitëse, po e quim që janë me tendencë polarizuse. Kjo është segmenti i parë. Dhe këta politikanë, këta lider, kanë edhe përcjellsa, kanë idol, kanë adhurus. Dhe segmenti tjetër që e nxitë mirë, që e rritë, që e zbërthenë, që janë mediat. Mediat po kanë problem normalisht, dhe ideja është dhe që me edhe njerë me ri përpunu, me au regullua të deklarata që me nxitë sa ma shumë. Dhe këtu kemi pas dhe i tabore, tabore të shoqërisë. Dhe këtu po du me dalë, dhe që është deklaruse, nuk po e që i nxitësi,
sepse ka shumë politika në Kosovë që e dinë që ka pëndodhë në rjetët sociale, që e dinë që këtë harmoni sociale ka ndiku shumë e prish dhe miratojnë dhe miratojnë në heshtje. E miratojnë në heshtje, nuk ka reagim, nuk ka asë një politikanë me thonë nalë në shoqërije dashur, ju lutem, thot, ne vazhdojmë të bashkjetojmë, të kemi projektet për bashkëta, do të duhet me pasë se dhe atje fëqinësit mirë, familjet mirë, të kemi harmoni, të orientojmë për shembull, arsimi nuk ka lidhje të cëtë parti është. Asë e ardhme a fëmive tonë, po asë qërë dhe publike, po ka shumë tema tjera që nuk i takojnë këtë politikës do mësë dëshmërisht. Profesor, prandaj këtu do të kemi këta që nxisin, këta që e rinxisin edhe një herë, e zgjerojnë kogja mirë dhe sot, edhe këtu kemi masandej shoqëri të polarizuar dhe kemi shoqëri dhe sot që zdo herë më shumë po shkon ajo gjuha urrëties, tu urrit, tu nxit, tu dhe kemi dhe sot një farë disbalansi, kemi një shërgullim social. Unë mendoj kështu, prandaj këtu po diskutojmë këta. Dhe ideja është, kjo është pasoja, po ideja është që kush do të diskutoj me njerë, unë e filloj për familjes time, i thonë, po mos i merë për ka që ofër zemrës, asë të deklarat, në mërënda familjes, në gjithdo rrëth, që na i rrim dikon, ose mos me shoqërijës, dhe kemi njerë të polarizum mërënda tavolinës, që kanë mos pajtime, dhe shqetsu se është, me njëherë, fjallorit ty në vokabularit, që kanë që sulmojnë njeri tjetrin, dhe aty përveç ata që i sulmojnë me ato parabolat e ty në vlerat që ata i konsiderojnë, ose i dalë politikanë, ose subjekte njëni tjetrit, unë po e shohë si problem që ata masandej po shkatrojnë me zveti. Dhe ideja është që shmi eduku njerëzit që mi u thonë, krejtë është në regull me pas i dalë, me pas lider, me pas përkatësi partijake, ani me qenë edhe militant, po jo me këtë gjuhu rejtjes për tjetrin, sepse qëtu pëmë, që kjo mu më shqetson vazhdimisht. Nëse mundëm dhe që pak mundë lidhë që po, që kjo pjesë për shumë nëse mundë me qujtë është një far motivi infantil ose femiror, pse nëse i vrejmë fëmijët e vegjël që shtyhen nërmi veti, për shumë baba jam është ma i furti, baba jam e rrejnë babën tënë. Pra, shpesherë që kjo ndjenjë ose që kjo, që më thonë që kjo loj motivi, ka njëherë din me u trashëgu dhe ma vonë, ose din me i lanë njërë... Kjo një farë fetishi për ta, ha? Po, sepse njërë automatike, ose njërë pavedishme, aji një farë njërë po përmbushet, duke u krenu me liderin, duke u krenu me personin që e ka në kryet të grupit të caktuar që i takën, dhe në këtë formë kjo pa tjetër që ka me botë pa dëshiruar, do thëtë personin që e ka për balë ose të kunder në këtë rast. Në minu shto është të pjesa medjave që e përmende dhe nështë ka nevoj për një specifikim. Media si një, po themi, zmadhu si gjuhës urrejtjes ose shumë fishu si gjuhës urrejtjes. Jo, nuk po them shumë fishu. Media krynë detyrën e vetë, do t'informojnë edhe ma shumë, normalisht që aty do të... Po flasim për media sociale, jo për median këto që njohen tradicionale që ka një adresë. Që është e mas mire shpjegohet me funksionet edhe me kesh funksionet që i ka media, si se cila shpikje tjetër e njërzimit, edhe media sociale, për cilën jemi duke diskutu se kryesisht gjuha urrëties në Kosovë është aty e përhapur, ka funksionet edhe kesh funksionet e vetë. Derisa media tradicionale që njohim nja radio dhe në televizion edhe gazetën, dikur funksioni i saj, kryesor ka qenë informimi, formimi i opinionit publik, argëtimi e tjera, tjera. Këto kanë qenë forma me cilat është në një farë forme është filtru qito llojit mesazheve kryesore. Problemet e media sociale përveç që i ka këto funksione, pra na informon, mund të argëtohem në të, edhe të komunikojmë për mes saj, pra ka dhe elemente shtesë krasu me ato tradicionalet, këtu kanë bashkë me këtë zhvillim teknologjik kanarë dhe disa keshë funksione tjera. Gjuha urrëties është njani prej tyre, dhe ndodhë për faktin se numri më i madhe i personave që kanë predispozitat shfaqin gjuhën e urrëties, ose njerëzit që kanë që regullimet që po i merë përmend ylli, e kanë shumë më të lehtë të komunikojnë në këtë media sociale, sepse nuk ka më filtra të tradicional që i kemi pas më herët. Këto media sociale kanë filtrat e vetë, për cilat foli Valoni këto që lidhen edhe me algoritmin edhe me tjerat. Po për te i tyre, problemi që ndrën të personat, të cilët më herët dëmin me gjuhën e urrëties të tyre, që shëthet ekoja, e kam bënë tavolinat e diskutimit, e kam bënë ambientin e tyre familjar,
Por sot, tash se cili prej tyre, nëse cilë familje, po themi potencialisht, ka pas një person që ka pas gjutur rejtjes, ai është dëgju në një familje, po nuk është dëgju më tutje. Sot prej se cilës familje që potencialisht më të ketë një person që përhap gjutur rejtjes, të gjithë bashke në të njëjtin vend, në të njëjtin platformë, dhe për këtë arsye na shohim shumë më shumë të shfaqur gjuhën e urrëties në këto media sesa në komunikimet e formave tjera që i kemi pas si shoqëni tash. Është pak a shumë si shpikja e veturës, ose shpikje një lloj, se cila shpikje që ka bën njerëzimi, sa më shumë vetura ka me pas sa më shumë aksidente, kështu që edhe në këtë pikpamje, sa më shumë profile, potencial për gjuhë urrejtje, normalisht këto nëse moderohen, nëse... Për nëse të ndërprejma, kërë folje. Tash, ne i përmenëm këtu që janë nja 3-4 temat më dha, cilat e dominojnë debatin. Një për atyre tema ke edhe politika. Na historikisht, edhe për shkak të kaluarës tonë, kemi qenë shumë politizuar. Unë pej që ma i menë për vetën, unë jë marë në një platformë në politikë. Sepse situatën e kemi pas t'ilë. Naturisht që tash, Po prem di kanë ngu lojmet dhe të nga kanë detyru hesht lojmet dhe të je i kuadru, është dhe mirët me deklarata. Indirekt të je ndiku prej tyne dhe pastaj edhe për shkak problemeve që i ke pas si ke dojnë rrungë, në famyre të ka imponu ty më marë me politikë. Edhe për mu ka qenë gjithmonë andër më studiu politika, sa dhe që në Kosovë në kohën time nuk ka pas në studim tilë. Tash, e përmendë edhe demokratizimin edhe Facebook-un. Ajo është ona e mirë, sepse se cilje ka mundësin sër me thonë mendimin e vetë, edhe natyrisht që shpesh pas taj kur ka shumë kere, që që përmendë profesori, ka dhe shumë aksidente, kur ka shumë mendime, pas taj sigurisht që ka dhe edhe ferkime, edhe mendoj që edhe kjo është një fenomen që është kogja i logikshëm. Saj përket, përdorimit të medjave edhe të politikanëve, kjo është gjithandej në për botën normale, funksionon në njërë të njëjtë. Paka shumë të e tha që mu më intereson që po bëhet, tu su më intereson që po bëhet për jashtë, po na nuk jena në ishull, ku mundu me funksionu e shkutën pe i tjere, sepse ndikojnë. Te mediat edhe politika, këtu është një farë, nështë mundu me thonë një farë sistemi ven-ven, sepse edhe përfitojnë politikanë, sepse përmes medjave dojnë me mbritë sa ma shumë votus, elektorat, potencial. Po njëjtën kohë fitojnë edhe mediat, cilat përmes deklaratave të politikanëve, nëzisin vjushmëri, që da pasta ju përkthehet në normale. Jemi. Pse ka nështë a gjuhë të rejtjes të madhe në Kosovë, është sepse edhe neve në mungëm kultura debatit. Ne s'kemi, unë kam problem edhe me studentë edhe mundohën atyne një famënyre me i trajnu, me debatue, edhe me ndëgju njën i tjetërin, edhe me i lonë, me i thonë argumentet e tyre deri në fund. Sepse kur ti e ndëgjën dikët deri në fund, e kupton që ka bodonë me thonë, mendoj që ato paragjykimet që i kemi për njërë tjetërin, kër e fillon debatin, mendoj që ato relativizohen nëse e kemë durimin. Kjo mendoj që është edhe një prej arsyeve pse shpejt, nëse mund të them kështu, kushtimi shpërthejmë edhe kalojmë në një nivel tjetër të debatit të cilin të përmanë vazhdimisht. Nësë më ndërgjë vetëm pak. Kjo shpesher është rezultat do thëtë edhe ose pasoja asoj që ndoshta disa gjenerata ose që jënë matë vjetra për shemull jënë rritë në një sistem ku vazhdimisht është tonë hesht, mos falj, nuk din, do thëtë, ndërsa njeri si qene ka nevoj me u shprej, në vazhdimësi. Dhe ka njëherë kur ndodhë kjo lej për plasi, kështu do thëtë atëherë që ka pritë tjetër përveç shpërthimit. Mëndaj, do më thonë edhe kanë tendenca më shku derin dhe ekstreme, do më thonë dhe në fyri edhe ta më majo katarza që e përmenda, ose në konceptin psikoanalitik që është një zbrazje tërsishme, do thëtë, ose vrëllshme. Që që du të mi pas parasysh edhe këta, ose sistemet, për shemull, nëse më imi qujtë psikosociale,
prej një randit krejt tjetër, kemi kalu një rand krejt tjetër, do thotë që une nuk e shoh këto si ndryshim, ose zhvillim, ose ngritje të vedijes, mirë po është një mirazh i vedijes, do thotë, por sa ju afrohesh ai ç'duket, nuk është prezent, do thotë, nuk ka rrojnë të thella, sepse për me arrit një vedijate ose një transformim prej një sistemi në sistemin tjetër, le që duen vite shumë, po duhet edhe punë shumë. Kështu që tek ne mendojnë në shoqërinë tonë konkretisht, ka ndodhë që kjoj tranzicion shumë shpejt. Pra ndaj do thotë edhe nuk jemi shumë të matur, nivelli i vedijes nuk është shumë i lartë, do thotë për mënyrën se si komunikojmë, se si debatojmë, do thotë, po edhe mos njohja ndaj vetes është mëse e lartë. Veç në shta për me vazhdu argumentin në këtë që për dhëtë ylli, për një francez mesatar është lindë, ka jetu, ka vdek, si 80-90 vjeqar në demokraci. Nuk e gjenë në Kosovë, një 90 vjeqar, nuk e gjenë asë një 50 vjeqar në Kosovë, i cili ka jetu më ranat njëtit sistem prej kur ka lindë. Ka lindë sistemin komunistë, kam bit në vitet 90-at, ju ndru 5 sisteme të rendit shëshnur më rena jetës të një personi 50 vjeqarë. Pa dyshim që kjo le pasuja në mënyrën se si njerëzit besuin, në vlerat cilat ati ju kanë ndryshu për 5-6 herë më rena jetës të ti, edhe sigurisht që dikush kam bit me do vlerat të një sistemit kalumë, e ka vështir me u pështat me sistemet e reja shëshnurë, edhe ka vështir me kuptu, pastaj që tjetri e ka të drejtën e dynjas mos me mendu si ti dhe mos me besu në vlerat të cilat ti beson. Prandaj, që këtë ndryshimi shoqënor për cilin po folim, që mundu me jap disa pikpamje edhe të teknologjisë, edhe të ndryshimeve shoqënore, edhe të trendeve politike prej komunizmit, cili ka fillu me ra në vitin 89, unë jëmë i lindu në 84, nuk është se mbaj men shumë, atë sistem po i maj men vitet 90, maj men luftën, maj men sundimin e unmikut në Kosovë, edhe maj men tash pavarësin e Kosovës, do më thonë, jem, akumas jem 20 veç, i maj men 4 sisteme në cilat jem rritë. Normalisht që ato sisteme kam prodhu vlerat ndryshme, e prodhimi këtyre vlerave të ndryshme për një kuh ka shkurt, normalisht që e bën një mishmash i cili është fështirë mase me uzgjidh dhe mënyra anë është ta ma letë për me komuniku në media sociale e bën që ata njerëz mase që ato pak natësi me sistemin qoftë aktual, qoftë me të kalun një shfaqin në media sociale. Më falë, kërë kësaj ashtoj, kërë kësaj lëvizjet shpejt, ndryshimet sistemeve edhe zhvillimin e shpejt teknologjisë informative, hapjes nda informatave prej anekon botës, këto e bënë shumë ma problematike, nështë ta para 100 viteve, edhe nëse i këshën ruë, gjithë të sisteme, nuk ishë konë dalim një që marë. Po sot... Korose. Sot, po sot, kër ka një hapje një eksplozionës, se mund të thamë, kje informata, po sa qërështë, sot gjuha anglezë, gjuha të huja, jënë në diçka normale, dhe sot ki mundësi atë shumë informata me marë, edhe është përja problem pas taj me i vendosë. So për të vërtetu, këto ne kemi pas një politikan që është adaptu në tri sisteme, nuk për përmendi emrin për shkak të korreksisë, sepse nuk jeton më, por me një hulumtim të thjesht mund është me gjetë politikan i cili gjatë luftës së dytë botërore ka qenë me nazistët, pas luftës së dytë botërore ka qenë kryetari njëndës për i komunave të Kosovës me partizanët që i kanë mujtë nazistët, edhe vitet 90 ka themelut partit vetën politike shqiptare kundër regjimit të Miloševiće. Gjeopolitika. Po, këtë transformim në kuptim të mungesës e teknologjisë, në më thonë, ka qenë i mundëshëm. Sot nuk është i mundëshëm, ose trauma që le, këtë transformim është më i madhë. Ta bëjë një shputje për pak marketing, dhe kemi një përkras të emisionit, është Bunjamin Mitrovic me një qende trektore dhe si prodhus vendor. Më duhet ta falenderoj publikisht, sepse sa po i kam të regu për përmbajt në emisionit, tha, po, qështu na duon dhe këto emisione, ndesha dhe ta falenderoj edhe të shkojbe pak marketing, këse jemi për nëj kështu një konkluzion, apo nëse mundu me thejmë, me thonë të këti emisioni, një farë për mbledhje. Falenderit shumë për opinionet, besoj që dhe shikus të janë të knasur me të që po dëgjojnë dhe mund të kemi sa dhe pak ndikim që të zbusim pak ose të dërgojmë mesajt mirë për një kulturë më të mirë të debatit, duke e dhonë argumente, duke zbut pak
gjuhën e urrejtjes, gjuhën e urrejtjes duke e shduk, po duke zbut këtë një farë tensionit të mëndshëm të komunikimit. Këshjemi pas pak, falendirit. Gjuhë urrejtjes edhe, tash, unë e përmenda më herët që në hulumtimet, kur hulumtan, për shembull, në shumë studime që janë bërë, në gjetje e tjera, është interesant që gjuha urrejtjes vjen edhe për terrorizmin. Tash, mos me kalu me, sepse është temë shumë e gjonë, kam vërejt, thotë, që një prej shkaqeve ose mundësive ishte edhe që një pjesë e madhe organizatave që kanë tendenca, për shembull, ose të terrorizmit, ose të manipulimit, kryesisht orientohen te kategoritë që janë ignorante, dhe po ashtu, thotë, ata o mobilizojnë, rekrutojnë, ose i gjejnë njerëzit ku janë të përshtatshëm për të instrumentalizuar, thotë, për të vazhduar, thotë, me gjuhën e urrejtjes vazhdimisht, tu i nxit ose tu i pagu ose të ngjashme. Këtu kemi pastaj edhe efektin tjetër të pasojës së ndjeshmërisë. Ka shumë njerëz të ndjeshëm. Pastaj kemi tendencën për vëmendje. Unë më shpjegu edhe psikologu pak, kemi tendencën e dikujt për vëmendje sepse dën të thotë me u prezentu, me u promovu, pavarësisht mundësisë çfarë i ka, duke kesh përdor rrjetin social, o një hapësirë aty ku mundet më diskutu, po e quim në mënyrë pak ma progresive. Kretë këto, do të thotë, në që të farë vorbële, e përmenda diasporën. Nuk po them që duhet me përjashtu, po e di që ke pas edhe një hulumtim të mirë, do të pas ke qenë edhe vetë, edhe në këtë kontekst, qka kishe thonë? Diasporën sot nuk mundu me marë shkputën prej zhvillimeve në vend. Ajo është një refleksion i zhvillimeve në shoqërinë tonë, në vendin omë. Jetojnë çdo ditë me informatat ditore. Sot edhe për shkak të mundësive që i ofronë teknologjia e reja, ata janë prezent për ditë me neve, janë matë të informuam shpesh për zhvillimet në vend sesa që jemi ne. Tash, gjuha e urrejtjes e përmene edhe në raport me ato kategorit ma ignorante. Sigurisht që kategorit ma ignorante janë ma lehtë ndikushme. Sa ma edukume që është në shëqëri, sa ma e madhe që është masa kritike, mundësit për manipulim janë ma të vogla dhe anasirta. Sigurisht që këto qarqet e cilat dëshirojnë me i përhap këto ide, i kanë targetet e veta dhe i orientojnë në atë drejtim. Tash raportit diaspor Kosovë, e thashtë edhe maheret, mendoj që kë mundet me qenë një problem, edhe mendoj që shëshnia Kosovare, institucionet Kosovare, do të duhe që të mendojnë përgjetjen e formave tira të organizimit. Organizimet partijake, këtë formën klasike që shënë sot, nuk e din përëndim nëse i gjenë të tirë të popoj, të tira diaspora përveç të diaspora kosovare. Është një ide për themelimin e qendrave kulturore, përmes përkrahjes e konsulatave, ambasadave, përfaqësive diplomatike, bile ka pas një ide shumë të mirë maheret, me themelue qandra kulturore në bashkëpunim me Shqipërinë, që e kishë lehtësue edhe këtë onën financiare, sepse edhe është një problem. Por se në formën ekzistuese, mendoj që nuk është zgjedhje mirë, edhe këto probleme që ana i kemë këto dallime partijake prej gërbetit, veç se jënë matë, nëse mund të themë kështu, matë nëzeta, sepse jënë gjeshmeria që e përmenet të... Kanë gjeshmeri matë madhe se ne që jemi rezident, është e vërtet. Ata i marin pak ma ofër zemës. Pak ma ofër zemës, edhe nështë ishdesht me shqyqu mënyra tjera, mënyrë që me mbojt raportin me diasporët. Popuj tjerë që përmende, kanë këto popujt e... Nuk komu, ka posë, për shemull, është tipike për diasporat së që vim prej shëshnive në konflikt. Sepse mos harrojmë diaspora kosovare ka luajtur një rol krucial për procesin e shërimit të Kosovës edhe qytetë ndërtimit të ndryshimeve të mëdha në shëshni. Sepse ande vazhdon. Por se dal nga dal me konsolidimin e shtetit institucioneve,
është desh me radhë ndikimi i tyre në raport me zhvillimet në vend. Për para, ta zonë, në vitet 90, njëjtë ka qenë organizimi i partive kroate, i partive bosnjake, i partive sërbe, kur ka pas probleme. Tashmë nuk i kije. Tashmë më sa e di, në përëndim e di që partia Erdoganit është aktive, edhe ata bojnë fushat të madhe në Gjermani, sepse është një kontingent shumë i madh i turqëve që votojnë edhe kanë drejt tash në dy shtetësi, edhe përndryshe nuk di popujt tjerë. E lexova diku në student për diasporën e italianëve, portugezëve, spanjollëve, që në vitet 60-70 ka pasur lëvizje masive të gastarbajterëve në Gjermani, në Zvicër, në Francë, etj. Luksemburg. Gjitha ato organizime që i kanë pasur ata, fëmija e tyne, fëmija e fëmijëve tyne, asnjë nuk janë të i vazhdue. Do përmon, komplet forma organizimit ka ndryshua, sepse ata po integruhen në shoqëri, edhe ta zonë Italia nuk ka nevojë më për nëse mund të temë kushtimisht për ndihme dhe diasporës së saj nga Zvicra apo nga Gjermania. Mendoj që nuk do duhet të ishte ndryshe edhe me Kosovën, dhe në këtë drejtim është mirë me fillu me gjithë mënyra tjera të organizimit, sepse diaspora ka ende potencial të madh, edhe mendoj edhe financiar, po edhe intelektual, edhe organizativ, edhe ata janë shumë të mirë sa ardhën, edhe na kemi nevojë për ata, por se duhet me gjithë forma tjera, mendoj jo të kësaj galës partijake cila. Me partit politike vetëm e ndihmon polarizimin, esencialisht, sepse po zëm të turqit është pak më ndryshë situata, sepse ata turqit e Gjermanisë janë shumë ma konservator dhe janë gati të gjithë me një parti politike. Edhe nuk ka demokraci të branshme, ata kanë frikë në Turqi, pas taj zonat kundër Erdoganit, dhe të posë prasysh ata bilim e nëzim për nalin që të që do të polarizimi edhe këtu së për e diskutojme, a kemi polarizu ne diasporën ata neve të polarizum jemi të dy palet përvarsisht me kauza ose me temat politike që ndodhin që zihen në Kosovë. Datë nuk e dit asha po i lojmë rehat ata a jo, në pismarja aty në ndjeshmëris. Kur jemi po, të dy por nga pak, kur jemi të ndjeshmëria, sepse ndikimet ishin edhe individuale, ndikimet ishin personale, ka pas pasoja të gjuha urrejtjes të bullizmit në Kosovë, ka pas pasoja normalisht kanë sjellë deri të në rastet të fatalitetit, deri të vetvrasjet ose të ngjashmit, thotë. Sot duhet të kujdesemi edhe për fëmijët edhe për të afërmit ose për ndjeshmërinë që dikush merr te ndaj reagimi mundshëm te komentet, te mesazhet, kërcënime. Pastaj që përmenda këtë grupin tjetër të njerëzve me tendencë për vëmendje, me pas sa ma shumë mu promovu që është i rëndësishëm atraktiva, po të ngjashme. Thotë, këtu, që ka na thotë psikologu? Në fakt, shiku për i prizmë psikologjik, gjithmonë shikuat individi, pra. Edhe gjitha proceset se si zhvillohet ai. Normalisht është e pa mundshme pa u kthynë femirin e hershme. Prej momentit që lindim, të thate edhe periudhat, etapat e femiris deri në moshën e rritur. Në duhet ta kemi parasysh se çdo person i cili lind, fillimisht lind me një temperament të caktuar. Dhe kjo është ajo dallueshmëria bazike që është mes njerëzve. Tash, ka dikush që lind ma impulsiv, ka dikush që lind ma indjeshëm, dikush ma indrojton, dikush ma i hareshëm, dhe mbi këto temperamente zhvillohet i gjithë karakteri dhe personaliteti jonë. Kjo është e para. E dyta, gjatë procesit e fëmirisë së hershme, prej moshës në deri në 3 vjeç ose diçka tillë, kontakti me prindin, me nanën, pastaj edhe me modelin e babës është shumë i rëndësishëm. Dhe varësisht se si ka me qenë ky model, se si ka me qenë ky kontakt, ka me dhonë shumë rezultatet e mavonshme. Tash, du ta kemi parasysh se fëmija gjatë rritjes dhe thot ka nevoja të caktuara. E ato janë për shumë nevoja për siguri, nevoja për besim, nevoja për dashuri. Nëse këto tri elemente nuk i ofrohen fëmijës, atëhera i gjithmonë ka me stagnu, do thotë ose gjithmonë gjatë rritjes zhvillimit i ka me qenë në kërkim të tyre. Pastaj këto transformohen, në më thonë, ose tentohet të gjendën në rrethonat të tjera, si në grupet të caktuara, ose shoqëritë të caktuara, do thotë që tani
vjen deri tek. Kërkojnë të përkatësia. Po, të përkatësia. Pra është ajo nevoja për përkatësi. Nëse në fillim fëmia nuk e ka marrë këto prej gjenezës, atëra gjithmonë ka me qenë në kërkim të kësaj. Mëse miri për mi shpjegu, për shembull, dukurit ose fenomenet që ndodhin, do thotë, në shoqërinë tona, prej individu, po, ose edhe prej grupeve, mësë mire është mi analizu se mi pa cilat janë motive. Dhe këto mësë mire ka shpjegu për shembull Abraham Maslow që është mësë i njohur, do thotë, hierarkia e nevojave, ku ai ja fillon, do thotë, prej nevojave biologjike, nevojave për siguri, nevojave për dashuri dhe përkatësi, nevojave për afirmim, dhe ajo e fundit është vetë aktualizimi ku ai ka thonë që shumë pak njerëz e arrin, do thotë është ajo ku ti në farë mënyre ndriçohesh ose e arrin një nivel të lartë të vedijes ku nuk merresh do thotë shumë me këto të tjerat. Tash njerëzit poshtë lart do thotë do i gjejmë në këto nivele të nevoja duke tentuar me i plotësu këto nevoja. Në rast se nuk arrin me i plotësu këto nevoja, me i përmbush, atë normalisht që kanë me rezultu shumë negativisht. Do thotë varësisht se me cilën jemi duke u përball në situatat të caktuara. Jemi të fundi e emisionit, dhe thëtë, këto mesajë, thëtë, edhe prionës e psikologët, dhe të betet që të ndjeshmëria që njerëzit o që janë më të ndjeshëm, dhe thëtë, mos të marrin shumë seriosisht, fyrje dhe gjuhën e urrejtjes. Dhe nuk e përmenda, për shumë, janë edhe përvojat ose traumat që në shpesher i shohen, dhe thëtë, ato janë një pjesë e rëndësisë shumë të lartë që në shpesher nuk jemi në gjendje me i pa tek njerëzit derisa ata të manifestojnë diçka nëpërmes sjelljeve të tyre. Kemi thotë Valen jena te fundi zot mbase në këto diskutime që na po i bëjmë ti je personi më teknik këto. Po. Person më empirik i person i statistikës i asaj do të mendoj se ne bashkërendim këtu në mes të juve si profesionist, për shembull, në mes të njerëzve juve si profile profesionale që jeni në mes të për shembull policisë, në mes të gjykatave që përmendet, thotë besoj që një farë aktiviteti bashkëndum, thotë ka më ndiku mirë, ndiku thotë dhe me pas një farë aktiviteti që rregullon diçka, sepse ekzistojnë edhe kornizat ligjore, në plot shtete patën korniza ligjore për gjuhën e urrejtjes, patën nenë dhe patën ligje kështu të dalojshin disa vende. Ke interesant Kanada që ka, më fani vetëm po e shoh këtu se i kam dhënë disa prej Kanada e pat një rast të interpretimit. Në Kanada, po, nëse në një person e justifikon shprehjen e tij të urrejtjes si të vërtetë me besim ose për interes publik, atëherë ai nuk do të ndëshkohet. Në mënyrë të ngjashme, Mbretërinë e Bashkuar një person do të dënohet nëse shprehja e urrejtjes është kërcënuese dhe jo thjesht abuzive apo fyse. Në Poloni, nëse një person kryen fajtor ose shprehjen e urrejtjes dënohet me xhob, burgim ose kufizim lirie. Në Emiratet e Bashkuara Arabe, ligji për gjuhën e urrejtjes është zbatuar së fundi vitin 2015 si pengesë për gjuhën e urrejtjes dhe promovimin e dhunës. Sipas këtij ligji, akuzuar do të dënohet me xhob dhe me burg. Për shembull, tash kushtetuta e SBA-s thekson me shumë fjalën e lirë se sa gjuhën e urrejtjes dhe megjithatë ligjet e gjuhës së urrejtjes nuk janë të qarta në SBA, prandaj ata si duket që përmendë ata janë duke e vuajt më shumë te këtë situatë të rrjetëve sociale që përmende. Për të rujtë disiplinë në universitete, autoritet miratuan disa kode të folur si zbatim shoqëror. Me qenë se këto kode të fjales kundërshtojnë amandament në partë të kushtetutës së SBA-s, ato nuk qëndrojnë në gjykata. Liria fjales konsiderohet si një nga lirit e rëndësishme globale. Amerika si demokraci i shembull në botë, me thratë, po një farë kodi me gjithatë që mendoj edhe nëse nuk mundet me funksionu këtu të ligjit të këto tjera, mendoj që shoqëria do të duke fillu prej njerëzve intelektuar, prej njerëz që janë më të matur, duke dhonë shembuj më të urt, më të budë, duke ofru njerëz. Dhe kjo, ajo që shqecimit, thot, është po e përsëris prej fillimit, harmonia sociale. Ndjenja e mirë pozitivizmi, dhe që nxit njerëzit në një farë mos të quaj lumturi, sepse lumturia vjen edhe prej masës, vjen prej ambientit ku jeton,
prej njerëzve që ti takon çdo ditë, prej sjelljes së tyre. Dhe nëse ne kemi të thotë lumturinë ndoshta në botën reale, e nuk jemi të vetëdijshëm që lumturinë po na e ndëshkon ose po na e cënon jeta virtuale. Sepse aty do të toksikohemi dhe prej aty do të kalojmë në jetën reale dhe shohim që nuk janë të vërteta. Prandaj këtu mendoj që duhet të mrihet te vetëdia e shoqërisë. Valon unë të provoj me do komente kështu, po cilat janë propozimet tuja? Po, që se këshyrë trendin, shumë njerëz janë të ikë prej platformës së Facebookut në këto platforma ku nuk ka komente. Për shkak se në Instagram, ose në TikTok Stories, Instagram Stories, ose Reels, komentet janë ma shefën a, edhe që se të kësh të bënë reply, e shë e vishte, nuk është e zhëtë kësh. Për shto ja ka njësë ato mu përdorë pak ma shumë si platforma. E dyta, nën duhet me pranu, do në mediat i kemi burimin kryesor të këtë në nëzitjes e urejtjes me tituj, deklarata të cilat i bojmë. Fatkecësht nuk kemi onat pik ku njerës e meqëm, njerës që din, po tutën me jep mendimin se po ofendohon këta tjertë. Kështu që edhe... Po e lojnë krejt. Po e lojnë krejt edhe... Kemi një farë një tërheqet të intelektualve, për gjithësi, kështu e që kanë dhonë tërheqet prej aktivitetit... No, nuk i jepin, asë. Po... Jo, tanë, po... U falë, po... Po, qështu, dojnë është korruptu sistemi, dojnë sistemi vlera është i korruptu, për së asyje lejo, tolerot, e përbana për punë diasporës, adhe na kemi një përnort media që i ka qujtë Gërnaqa, ata edhe të na kanë mojë hajgore dhe ajo kanë zitë që si polizimi sa që e kanë rejat zëtnin, edhe vazhdojnë prezenca e ti i hja për të hapsirë me komuniku edhe me fojë. Me gjithat, aj për deklaron e ti ka edhe pajtu shmëri edhe mos pajtu shmëri? Pa tjetër, po unë përtham... Me gjithat e mendime, unë përtham... Pikrish po flasë për... Qëja, do në kur të merë pak ma serizisht me lezu që ato që lezove te, aty është liria e shprejhjes të mendimit dhe opinionit, po jo liria fjallës me më ofendu edhe me mshaj. Pra, që kjo përceptimi i ledzimi i gjysma i këne regullave të shëshërore cilat ju mbo, pjep hapsin ty me kryu dhe me foqet sen. Kështu që e dyta sen është, për shembull, e ki edhe pjesën e hoxalarve, edhe në që nëzisin kësi tema, të i ki një hoxit cili dhe në televizor edhe dhe jep opinionet të këndështim me vlera demokratike të cilat i kena. Njëti sen ndodh edhe me politikan, pra del, shan, thët, në këna posë një kryeministë që ka qitë status që ka thonë këto zonjat e ojeqeve që kullusin funde, bla bla bla, edhe në kështu që në asë i shësni nuk këna rinë qatë pikën e kritikës që me thonë të keqet mirë që me mundu përdorë si referencë edhe me thonë hej që kjo është keq, kjo zbën. Pra edhe njerë, nuk është ideja mi fajsu platformën ose mediumin ose kanalin e këto, për dhe risa ty të ndodhë me pas qëse tema të cilat i nëzisi me pytje se a ma e rëndësishme e feja kombi. Ajo, ato by default, ajo nëzit. Na që të mënyrë në gjush këna folë sëtë dhe që këna komunikohet që këna trajnë temën, na këna me nëzit u rejtje në komendit dhe thëtë këna e këne tesh. A kuhtan? Sëpse është prej perspektivës qështi negativitet që e këna qitë e këna po. Për sërsyje, shumë njështë që ki buku që si emisioni, që mundu me furë me tënë normal, edhe si rjedhoj e kitë sositate, të edhe unë e honisë edhe një podcast emision që e ka amnin trego, që unë e bim njës me tregu, që është me resurset tu i të kam buët diqka, edhe që atyja i në sukses dvete në vërë, njës të komentojnë, të thëjnë, rëndës, zbën, jo kjo kështë, e kështu që... Këta e në personat për që na po flasim që nuk duhet me pas në dikem tek personat që kanë iniciativat mira dhe kanë pozitivizm rrana saj. Ideja është që mës na mujnë, mës të fitojnë njerëzit toksik në rjetë sociale, po dhe të tjërët që kanë iniciativat mira, njerëz pozitiv, njerëz që kanë idejt mira, njerëz që rezonojnë, që rezatojnë pozitivizm, që janë të paqësorë, dhëtë mos të dërzohën, dhëtë tjenë vazhdemirës, dhëtë letë... Po, është, unë mënoj që beteja është e humbën, a këtën, që se hen të vishë qështinë tonë, familjen tonë, e shë, përmbajtën që ata e bojnë share, është që kjo përmbajtën që kopë, që si kontenti në dzitës. Adhen, unë e në trajnë me spjegesha,
qysh për menu tiftarit u kriju një urejtje e madhe në kunder një... gastronomisë përgjithësisht. Një industrisë gastronomisë. Segment, po. Segmentit caktum, që është diçka komplet me dëshirë. Ndash që do të shkosh ko, mos dash ditën e mirë, do nuk është obligim, po kupton. Po ideja është një ndodhe edhe me Dua Lipën, do e bë ke tema për me jap hapsinën me bë festivalin, do festivalin një industri fitim pruse. Pruse, po edhe është PR-i më i mirë që mundem me pas, u vjen ato fol për personin që është top 100 jashtë me influencë pas. Po Kosovar ku po shkoj po prezantohen. Po edhe ideja është që veç mi po komentet që i kanë thonë për ato. Edhe kjo kejt në nxitë për disa individve në parti politike, për disa medjave, prajnë ato fuj për një grosh njerëzi që i kanë disa pozita. Po fatmirësisht, kjo ka njës me ra, si sistem, do njës nuk pëndikohon, ki mujli po dëndë opinionista, i kanë marrë ka 5.000-10.000 lajka për pa ku kanë shkru, po si ai kolega që i ka kalu 3 sisteme, edhe këta i kalu në ka 3-4 sisteme, zgjedhjet tash me panon çfarë debati politik me pas. S'ka kur të vijon në pushtet, jeni konkret. O dhe tash bjen topi pak, atë edhe liberalizimi e bën që kur del jashtë të shet që pas ka sistem mirëmbajtjes, pas ka dënime, me bu me pështy, me gjuj cigarën, o dhe edhe qëto sene, pak kriojnë pika referuse mbi të cilat, ata kanë me këshyrë që ka përfojnë të këfojnë. Po edhe kanë ispë me menagju komente. Njerës, i kiti të na në Facebook atë, që thirën lirit shprejës mendimin, po i kanë bloku komente. Do në të nuk mund është një komentu. Po. Paradox. E u mëtën, do në nuk ka logik. Po. Për sa syje, jena tu eduku, jena tu vetë eduku. Gjeratëri, ja, fatmisësh për neve, pedin gjuhën, po kanë qasë internet dhe po mësojnë sene treja. Mënë kërë më folin për Kosovë, thonë rinia nuk përdojnë me punun rinia. Jo, rinia ka zidhje shumë atë mëja, opcione shumë a shumë për që ka me fillu. Na për Bitcoin nuk mësojna në shkolla, po asë nuk i në skrim të atë, po të veni dytë në Evropë për Bitcoin mining. O dhe në kështë që na kena informatën kryesore, që e dim që zdim. Kër e din që zdim, ta me tim një e njek edhe në zisë. Filan me ditë. Po, tash, filan me mëzu. Po, tash ideja është që mena të ekspozum, jena tepër online, kena kriju edhe fenomene të natyrave të paspjegushme me TikTok, pra kena dikush për një fshati që bëhet viral shkën komplet, e kemi një këngëtar si Don Gjoni që një shkën konga viral në kitë botën, një akron kitë botë kongën, edhe kena sajnë tjera cilat e ekspozojnë. Pra, që e riorganizimi edhe që përpajtoj me ty që me bëmë ardhë, me e përdur për një të mirë matë madhe. Kjo është natyra ime, të të qasës në gjithë temë. Dhe së po du mu pajtu, edhe jam i pak noqër, edhe mundësin, dhe thotë që e kemi, ku që më shumë, tendenca është që me pasë pozitivizëm në gjithë fush. Dhe ajo qka është kryesorja që ka një sistem, është pajtimi. Me legalizu marihuanën, për dëmë. Po edhe kjo nëse ka kërkesë, pëse jo. Se që dje ka e si lëkullë. Vetë një mundësi do me po... Mi shnosh kejtë me njerë. Mi shnosh kejtë me njerë, po jemi kejtë lumëtur. Për gjithë bësë qeshim. Ma të këtë cishë si di sa ma në efekti i saj e shushnija nështë të smunë me konë në gjdo. Ma të shore e bitë saj. Por ideja është keshë nështë një nga një pikpamje tjetër liria është diçka cilën na e kemi përjetu urisht, azi esencialisht, edhe nuk e kemi kuptu që një pjesë lirisë shpresë në publik vjen bashkë me përgjithësi në fjallës publike. Nuk është veç liri e shprehjes, sepse ka dhe përgjithësi është një cikur me folë në televizion, një si me folë në Facebook, si me folë në radio, është përgjithësi publike. E këtë gjë kam përshtypin që një pjesë e komentuzve online nuk e kanë kuptu, dhe këto bazona, shembull, në njënën prej statistikave të viti 2020, janë 24 njerës për mrena një viti që i ka arrestu policia për kërcënime, që është fazë më rëndë se sa gjua urrejtjes, të politikanëve direkt. Bile, fatkeqësisht kemi pas edhe një kandidat për deputet që është arrestu duke u bazu në këtë kërcënim që ai e ka thonë në mediat sociale. Tash, kjo është njëra prej nështa mesazheve të fundit që do doja ta përcjellë te audiencat e
përmes këtij emisioni që bashkë me gjuhën, me lirinë e shprehjes, janë pa diskutim edhe përgjegjësia për fjalën publike, e cila përgjegjësi kishte me qenë njëri prej po themi në thonjza shëruzve të mënyrës se si komunikojmë na online edhe mbrojtjes një diskurs në të mënyrës se si komunikojnë në online jo vetëm lirin po edhe përgjegjësinë për atë fjalë që e themi. Faleminderit shumë. Regjia po më thotë që veç që kemi mri minutat, unë ju falenderoj shumë, më keni nderuar, më keni respektuar që keni ardhur në mision. Në fakt ky nuk është emisioni im, unë jam vetëm një farë organizatori këtu. Ju jeni bartësit e kësaj teme dhe falenderoj shumë thot, për gjitha këto që keni kontribuar në këtë diskutim. Emisioni ka emrin Socian, kështu e kam emërtuar, kjo është emisioni i parë, uroj që ju të jeni me kom barë dhe besoj që do të jeni më shpesh thot, në këtë emision. Besoj do të provokojmë edhe tema tjera të shoqëria, uroj që edhe njerëz dhe nga përsidhen, nga dojnë edhe të miren edhe kështu të nga jopin nga i... për feedback si për thërin ta feedback përgjigje, propozime, pse jo dhe kritika atjera. Nderuar shikues, ju falënderit shumë, mirë mbetëshi, gëzime, shëndete, bereqet në shtëpitë dhe familje tuaja urojmë. Shihemi javën tjetër. Falënderit.